Mirë, thotë cila, salam aleikum, hoqë, si ta forsoj një iri imanin, cili është I prekun nga vezvete të ndryshme, dhe namazën e falë pa përkushtim me dëmbeli. Si dhe si të shërohet një iri, I cili edhe pse falet është I prekun nga shikimi haram, sidomos në vetmi, dhe I lëshuar në epshë. Këto dyja janë pyetje që kanë ndërlidhje njëra me tjetrën. Edhe vezveset, edhe epshi, edhe problemet me mëkatet, vinë si pasojë e, domethënë, imanit të dobët, dhe pa qëndrueshmërisë së imanit në zemrën e tij. Nuk ka iman stabil, I lëviz, dhe nuk ka iman aktiv që e mbron dhe ruan nga këto të këqija. Ka shumë udhëzime, mirë po, nga udhëzimet kryesore është dituria. Po, duhet me lexu, me dëgju ligjërata, që me mush vetëm dituri. Dhe kjo dituri nuk nënkupton vetëm informata të reja, por nënkupton edhe rikujtim. Ka gjëra që I ke ditë, I ke harru, si ke kuptuar në parë mirë, tash më I kupton më drejt. Domthonë, njeriu ka nevojë me ushqy vetën e tij vazhdimisht me porositë mira, që zbutin zemrën, e këndillin mendjen, e mbushin ambicie, vullnet, e rrisin imanin e kështu me radhë. Pra dituria është në parë. Dëgjoj ligjërata. Mëso, lexo, angazhohu, veçanërisht për ato probleme që I ke. Për shembull, ke problem me ulën shikimit. Dëgjoj ligjërata për ulën shikimit. Informo sa më tepër për shëmtueshmërinë e këtij mëkati e kështu me radhë. E parë, e dyta, mundohu që do thotë ti shtosh adhurimet. Përmendje Allahu te bareku teala, leximi I Kuranit, mund thuash po ne këtu e kam problemin, po shtoj ti. Do duhet një përpjekje, do të mundi. Mund të duken fillim pak e vështirë, pak problematike, nuk ecë siç duhet, ama ti këm gol, ec. Allahu thotë wal ladina jahadu fina lanahdiyanhum subulana. Ata që përpjeken, japin mundin që të udhëzohen në rrugët tona, ne do t'i udhëzojmë ata në rrugët tona. Allahu të ndihmon, Allahu të përkrah. Mirpo duhet më dhon mundin. Allahu xhallahu ala ka thënë, nëse më afrohesh një, domthon, nëse rrugë jam më afrohet një pllumb, I afrohem një llar. Allahu të afrohet më tepër se ç'ti atij afrohesh. Prandaj përpjeku, mundohu edhe angazhohu Allahu xhallahu ala ndihmon. E treta është, domthon, rre në shoqëri të mirë. Rre në shoqëri të mirë. Largohu dhe ruhe nga shoqëria e keqe. E katërta, domthonë mundohu sa më pak me nejt vetëm. Nga se në vetmi këto mëkate, mundohu sa më pak me nejt vetëm. E pesta, bë dua, lutë Allah xhallahu ala. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh bënte dua që Allah xhallahu ala t'i ashton imanin, e t'i harun Allah besimin, e t'i forcon Allah në fenë e tij, e kështu me radhë sikur të thonte Ummu Seleme radhiyallahu anha, se nga duat më të shpeshta të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik, o ti që I ke Vëllon, ja muqallib al-qulub, që I rrotullon zemrat e robëve tu, forcoje dhe bëje stabile zemrën time në fenë tënde. A dhe mene që këtu 5 udhëzime, dhe ka tjera, por këtu të përmbledhura, ndo këtu 5 janë të mjaftueshme, inshallah që, vëllon, t'ja dalësh në kësitat, dhe po e kurorizaj këtu 5 me teube. Pendohu të kallohu shpesh, thuj e stakfirullah, o zotë falem, edhe pse bjen më katë, s'prish punë. Pendohu, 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 vazhdimisht. Pendimi I shpesht e forcon dhe e bën stabile zemrën në rrugën e Allah të barekotale.